hier mal Fritters konsumiert und ein bisschen. Dom Hiku. Oh!
아파하네 뭐 프리딩 덕분에 아파하네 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 깨 가로가 깨 아파하네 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 깨 Go!
kapërta fituar! Kosta jonë, shpia jonë! Kosta jonë, shpia jonë! Kosta jonë, shpia jonë! Kosta jonë, shpia jonë! E tuam Shqipin, pa e Tiranës! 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 Ti e një kriminishtër kriminel, ti e një kriminishtër ajtut, ti e një trokaqin, ti e një qatpiren, dërë të shpëtoj konviga ty o fler! O Florian, o hero, gjithu nësa ti të do, o Florian, o hero, gjithu nësa ti të do, o Florian, o hero, Gjithu nasa ty të do! O Daniel! O hero! Gjithu nasa ty të do! O Daniel! O hero! Gjithu nasa ty të do! Ti e një student shëmbull, prandaj të do të e tira në tje! E mbam një ministrin, ministrin arsimit me mbesatare të shkitet! Kur një popër! Thank you.